Shqipëria fitet reklamat këtu. Të ndaluar banorët të rajtës dhe Skënderbeu. Kjo është protesta e pare pas zakon për rajtësën e Skënderbeu. Pas 28 vite është grabitje të pronat tona katastrale. Sot rajtësa është ngritur, sepse nuk e duron ma këtë grabitje masive që po i merë gjakun, po i pil gjakun, po i hap bukën e gojës, po i lemë rrugët. Kur nuk marri parasysh këta jetën e fshatarët vërfit të rajtësës, të cilët e nga ta disu në pikë të funit. E kursen darkën për të hanë nësër mjes. Këta do të kënë turp, këta drejtus që kanë marrë votat tona dhe ka shqitur pronat tona katastrale. Ju lutem shumë dhe gjohet protestën. Këta nuk janë një e ty, janë grupi organizuar dhe hajtutësh. Pronat tona janë katastrale, janë të trashëguara në shekuj. Nuk mundi të tërsojnë këta. Asnjëherë, as këta dhe as grupi që i drejton këta, as krye hajtuti që i drejton këta, edhe ai që pa shkatëron malin aty, edhe ai që pa e pret pyllin aty, edhe ai që po të detyrohet ta blenë të ardhmën e rrynin, e pyllin e Rajtësës, ai firmëtari, ai dorëziu, ai tradhtari i Rajtësës, dhe kjo tradhtarja, si ti duart më të zeza, që historia e Rajtësës do t'i të shkojë, këta tradhtarët, këta dyeset pashët e Rajtësës, rajtësarë, prini më shumë se kur, burra e gra, jo ka është këtë protest sot, por nesër kemi 10 fishit e kësaja, të shkojmë në rrinë, e ati vejë për para, që terra këta hajtut, të maskarajnë, për është të hajtutët, për është të abilqarën. Të një këta hajtut, nuk e nga fitur në të mi pronë, gjithë pronat e Rajtësës që fillojnë, që ka parkojt derit e dokana. Këta po i grabiti dhe ti tërsojnë shdo dit. Këtu e keni faktin, ja ku a fushët druhet, tani ju muar prona. Për 80 vitesh, sot i merë pronën, hajtuti, grabi qari, 20 vjetë që mboli tani, jam mori, jam voli, kush është hajtuti? Këtu është tu të bashkia, këtu të bashkia të kadastra, kryetarët, punojësit, dhe rrini këta horrat janë. Qite Fatmir Brashda, kryetare pashkis Miranda Rina, e Zamir Detej, kryaj tuti, bashkëpuntori kryaj tutve, që edhi firma e marri pronat e rajtësare, njerëzët më të vojtur, këti popli më të madhit në fshatët e Shqipëris, dhe gjoni rajtësare, kur më se unë i kokën, se po apin qakun këta horrat, këta fundurinat, këta morracët, këta shalvarezinë, që ne u kemi besuar gjithmonë, e u kemi dhe në votat, po është hajtutët, po është grabiqarët, griju në rajtarë më shumë se kur, sot në të ditë, ti mbroj prona tona, sepse gjenjen këta horra, bjen film Gjermane, po jam gjenjështarë, se s'ka Gjerman këtu, vjen Gjermanit të ndyjet me këta pisa, droni rajtarë,